je time ne stop. Već jedan prijatelj s kjera me prit pesmu do dvijet, pokjera mi remitnjaš atateta, ovo! Jemi na piku je kemi gane, jemi na ljiga ne kampione! Podumil tregutička fare, škurt për meni s pesën. Në përkrahje të male, në përkrahje të male të klubit futbolistik drita, veçanarisht dy bosave njerëzve ma meritor, Flamur Bunjaku dhe Valor Murselit. Mi përshëndesim dhe deri tash ishte një legjende madhe e paharrueshme, Selami Osmani. Sa legjendet madhe ju shkuen edhe dy emra tjerë, që na solën titullin e kampionit në Gjilan. Urime edhe njerë, shumë! Sonte në që pinë që tu kanal kampionit, edhe rruga prej stacionit autobusve deri te ky kjo kompitja këtu dhe komunat e rrethi, edhe varoshi ka me qenë të lokume, prokedet, mësin e riknej. Festa është veç për neve, kampion! Youtube post.
Identity First Step, Gameplay! Intelectual. Oh, yeah. Shtu që une po i thras me rem, ka njo, që t'në qita
as kemë nga Sabone. Besoj që lojtarët i kemi këtu, unë juftoj për pak hapsirë, ju lutëna. Dhe lojtarët ashtu që që ndëgjojnë emrat në talin s'kenë kadalë, kadalë. Krenare Ramadani! Apo të gjojmë i ati mbra, pa veç për të më koni sigur. Krenare Ramadani! Duan trokipi e t'male! Denis Haliti! Denis Haliti, artënore e Ramadani! Amir Kivizade! Përparim Livoreka! Leotrin Frizilu! Leotrin Reqeti! Krilan Musaj! Ardian Limoni! Ardi në veqë për qëtetëm, qëtu njerë që kena me po pak për vojtë qëtë, Ardi më shmatin edhe pak, Viriton Njeci! Viktor Kuka! Klubit.
Idemo dalje. Na seri, molim. Na seri. Hajde. Stina Prtinoš. Bravo! Noski! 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 Njeri prejmasi pa te gledamo na ritorve, pasni ti lem. Gen tres mušteli za vrnci klubi. Pashkan tracimi këtu edhe ty emra tjerë, pasil kjo nxarje definitivisht kishqene pa mundu. Presidentët i klubit, ata cilë sponsorojnë, ata cilë të bëjnë të mundur këtë sukses dhe rrugtimin e gjatë në Ligën e Kampionëve që ka me pas drita. Valon Murseli dhe Flamur Bunjaku! Ja, keni mundësi me shpak, ma mbrata, ke drejt, me ty të fillojnë. Dyr fjallën për këtë sukses madhë klubit. Falemderit shumë, e di që nuk kam zoj po shumica për juve, besoj jeni njëjt. Kisha dojnë shmi falemderu në emrën tëmë personal, për në emrën të presis, për kontributin që e kënë vonë që na me qenë kampion. Kampionat e kanë vendin e ligën e kampionve, su që shirën një atje. Gjithashtu e shvizoj rastin, pasi kupa për fejt në gjitha pas 15 vjetën e vitin 2020 vjetë, kjo i uroj intelektualve 20 vjetorën e themirime, urime! Këti Murseli, drejtori generali klubit. Urime kampiona, urime drejtosh, urime intelektual, Genaria e qytetit. I treguam të gjithve se në nërit jemi në dhe të farë dhe nuk të ta të shojnë për kohë të qohë. Intelektuar, i përshëndesim në. Armante Mollë! E kam të gjallë, kise e kuarë, e pride kohë, për pashe kajtë, e përdoj atë për me e pekimi stufin, dhe që e përdoj për i kjo në shkur. Eko, pashtu miqë që të janë të skinë, ju ljusë që me në njëru pak apësirë, sepse për në i ti njerëzëm. Dhe komërime dhe mjerë, fjolla për ty. Mone pak dime fojnë, përmendoj se gjithë që të parët e gjiranë, si të mështë intelektuale, si të mështë sanitarë, si e klubë, mëndoj se 15 vite sakrificë, rritje unje, kemi meritu, e kemi meritu jo, gjithë këtë investenë, gjithë këtë sakrificë, është bërë është për juve, urime qëllëve, urime intelektuale, urime si të bërësusë. Një mua vetë falet shkurt pa protokolli cili me për cili nuk kena marrës. Vajrojnë edhe flamur, hajde një apërmis. Këta e di që dytë pritojnë me folë, dhe që përdu ka një fjallë shkurt mja unisë cili që prej matriut po fillojnë prej Vajrojnë. Vajrojnë, falinderit në emën të intelektualit dhe qytetarit dhe Tiranit për këtë sukses. Qa kime në thonë? Kush është kampion? Krita! Kush? Krita! Falinderit! Udi! Udi dhe shumë! Kaq! Fjallë pak punë shumë! Eta! Julius me nga i lirua pësirën pak natërresht! Jo stati, jo jo! Vetëm pak, Julius që o bardi këtu! Bardi të gjithë i kondicionit në rrisht! Po Julius me nga i lirua pësirën pak! Edhe pak, edhe pak! Falemderit shumë! Ajde një cilë të ndu jamra cilë nuk i kena ftu! Qa kanë ata me veti ti qa? I mdojnë skenë me knacinë matë madhe, dy persona edhe një titull, Ardi Madin, kapiten, dhe Zavec kapitenin, Fidan Kërpeshin. Në si e kërpa, në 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 në, kështë në në të pilojnë.
Tasha dhe në sport të bonën kampiona. Ja diri që për muzikën e kur zilomu nuk të shpru po edhe në sport. Kajte! E për një shumë bërë për dritën! Kajim derit shumë. Tash, a për ju kalzojna që s'kem konkurenca jo! DJ! A ti tash për s'kem konkurenca për dritën, hej! Shërë, shërë, shërë! Kajim! Concorrência, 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 concor